Ish kryeministri Sali Berisha deklaroi se vendimi i gjykatës për vulën e Partisë Demokratike ishte projekti kryeministrit Edi Rama, ndërsa për kërkesën për regjistrim e përzgjedhjet lokale të dorëzuara në KQZ nga grupi Ali Bejaj, Berisha tha se pengjet po zbatojnë urdhrat e pengmarrësit. Pengjet janë pengje, zbatojnë vetëm urdhrat të pengmarrësit. Se ekziston fraksion, ekziston fraksioni pengjeve të Edi Ramës, që përbëhet nga dy persona, Lul Brava dhe Ali Basha. Kaq, Partia Demokratike është një dhe vetëm një, është ajo e antarësisë, është ajo që ka mbështetjen masive në qytetar shqiptar, është ajo e cila ka vendimin e gjykatës të faktit për regjistrimin dhe nuk mund goditet me asnjë mjet tjetër. Berisha shtoi se forumet e Partisë Demokratike i dhanë përgjigje projekteve shkatërrimtare të Edi Ramës që sipas tij synojnë largimin e Partisë Demokratike nga zgjedhjet. Sipas tij, vendimi i fundit ka nxitur edhe më shumë mbështetësit e Partisë Demokratike, ndërkohë që quajti të mjera përpjekjet kundër kësaj force politike. Do jenë të mjera ata që do vazhdojnë si Don Kishotër betejnë me këtë forcë që ka për energji dhe frymëzim lirinë. Është e aftë të rezistoj çdo mafje edhe e faktoj këtë. Kjo bën krenar çdo shqiptar, çdo njeri të lirë.